Ligji që kaloi sapo në parlament edhe për informacion kaloi me mbi 80 vota. Sot kaluan gati 8 ligje me 85 e më shumë vota, një rikonfirmim i fuqishëm i majorancës, i jep një mundësi si përmarjeve që të fshin gjitha borxhet e papaguara, detyrimet tatimore të papaguara përpara 1 janari 2011 janë gati 30 miliard lek apo 300 milion dollar që fshihen detyrime për si përmarje, për qytetar, për individ, dhe kjo është fshirje pa kushte. Nga 1 janari vitit 2011 deri në 31 dhjetor të vitit 2014 ka fshirje me kusht pagesën e pjesshme. Këtu dua të kujtoj që përfitojnë dhe ata qytetar që për shkak të kalimit të sistemit online në të drejtë ligjore, Drejtoria e Përgjithshme të Tatimeve në qershor të vitit kaluar aplikoi gjobën për gati 90.000 individ. Këta 90.000 individ ju fshihet, ju falet gjoba prej 10.000 lekësh dhe siç e theksova, përfitojnë mbi 220.000 qytetarë.